dy banorë të qytetit New Yorkut janë arrestuar nga FBI të hënën në dyshimet se po drejtojnë një stacion sekret palishëm policor për llogaritë të Kinës në lagjen kineze të qytetit. U liruan me kusht pas daljes fillestare në gjykatë. Departamenti Amerikan i Drejtësisë njoftoi gjithashtu për akuza ndaj 44 oficerëve kinez të sigurisë në lidhje me përpjekjet e Kinës për të goditur disidentët në Shtetet e Bashkuara edhe në mbar botën. Kina i mohoi akuzat dhe e quajti ato veprime politike.